jam ta fen Maliçi, fshati Kotllavs. Gam sa vjeçari? 69 vjeçari. Me shëndet, qysh po e ndin vetë? Pa e mirë, jo më këpa, kam diabet e shtypje, po, qa me po. Pi kalen. Pi kalen, jeta po kalen. Tërgom qa bën gjatë ditës, me qa merësh? Qa mirëna, sen. Quna me nxës, pa ka si janë ma bë plok, e ho pa ka si janë, vje foli drikën, shkoj, që të dalë shetit i ka pak. Plaka është bashurta? Bashurta, po, bashurta. Se pithu plaka? Peqe ko morë, si nuk se plok i kumë. As njarë se këtë thirë namën? Valla që tash e këmë një spektis një të hrasë, ne me ka pa. Dhe a i ka ordë mirë, kër e këtë thirë se të nga? Dhe thash që shë më mësu, e në mas 14 vjetë, e po që e mësu. A ishë interesant me thirë nusë në nga? Po do, ka që ashtë tash më vjetë se përpo e këna onë, hej, hej, që po thua, e a thërë shumë në e fëmija, dikon e ato lever se thërë shumë kërë. Pse? Zdi, në kohë që të kuha, që se sërit. I rango shtu, pak, na, pak, shuqe, që ashtu që ka posë pak morë, ma shumë, së gjohë. Të tërgëm që sa viti jemi bashkë? Që 45 jetë. Edhe që shë ke kalu me të që 45? O, e mirë, bashkë atë zutë i mirë. Shumë, mirë këna kalu, kur farë problemin, një së këna bërë. Ma mirë, në të rjanë pleshni, që apë të? Vëllohë, si rafshë këmë që gjithë. Gjithë e këna shumë mirë. Me që tash po bënë bërë, mua vetë bërë mirë. Se e nga plokë, dytë. Këmë këtë lirë bërë. Me kënë jetan? Jetoj me grue, me një gjole, e rri me dëthme. Ani, të rëgëmë kur ti e ka një rri në atë kohë, që shë e manë me në atë kohë? Me të kanë duhë shë e mojë me në atë kohë, njerë në zbesëve njerëzë. Se? Se s'këna posë, asë shtërëvej, asë fjesh, asë mojë, asë shpia si kushë, asë. Tëna i këna posë me zamet, po, allo, e këna posë i falë leziti, këna posë rahmonin me vdeti, si me këjshi, si me vlad një lakë, si në familje konë një farë koordinimi shumë a e mirë. E ka respektu shë që shruin, e ka respektu familjen, po dhe këjshin, po dhe këna respektu shumë një shë që shruin atërë, ma forë që që tash. Pse tash ka u prespekti? Që kërë di, o hi në farë gjelezje, e farë, di që a është kja punë, shtë. Të natë mirë atje, po kush i knoqës, e që, e mos të shekon të knoqën. Dërgove që keni pas kushtet shumë fështira, a keni qenë kalablak, sa antor familjes? Pa e galloj, në akon, në alë të antor, a dhe nënë me bëvë temin e me non, e ta e ladë një amak me nisën më martuve, që dikon një alë të antor i në akon. E qësh më bjetojshë, me qa u mërshë si pa? Po, na më bjetojshë, se na boba ka punu në trepqe. E ta e ka posin 50 trepqes, e na me dëgjo ka pak ati në shaldi, i mashëm. Edhe që atë në tërim që të në e u përësu me unë, një aranë që atë shkri që të përësu. Si fëmija, ke dalë miru vetë, ose... A, vetë, gjithë ditën në vanë, dhe ditën në vanë, me lëpë pasha zëti, gjithë ditën në e fleturën e si e të që shenë ishën di shkanë shkohën me mësu. A, ke qenë që bani mira, jo? Që bani mirë, këmë qenë, përën që atë këmë qenë i mirë. A ke pas fatë me përfundu këtë shkollime? Krejtë e këmë përfundu, po atëherë në qeshin zanatë. Unë e këmë përfundu, elektricistë këmë përfundu. Po të anaj e këmë pak kryurë në dërku edhe shkollë në teknikët zëtarisë në Mitrovicë. Eshtë dy shkollë, pak kryurë të nësme. Sa ka qenë e fështirë në atë komu shkollu? Ka qenë shërtje se s'kena po shkurte, s'kena po shtesha, dhe shmatje. Të anaj këtë qakullimi në prevozi, këmë kërë qyshë se këmë përshamë në autobusa, dhe autobusa e këmë të këmë vjetër. O të ishëm nga 4-4 orë, në zveqa që atje e këmë kryu shkollën e nësë. Pe zveqoni i bjenë morë në Mitrovicë, pe Mitrovicë në Trepqe, pe Trepqe në Shoti, ku të një 4 km. Këmë vështë 11 nësë më rrishë është. Në këmë? Këmë vëllë, nëjse pe Trepqe, se në të autobusa që apëllë që nda harë më jorë. Edhe kini qenë ma të shneqë më dhe tashë? Vëllohë, po, ma shneqë shumë në këmë. Ma shneqë. Pa u shumë bëhë misri, se ishë dim një lëmë. Bëhë misri, kumshtë, rasëj, lëgë në ishë vëllohë, kupira të natë vjetë një kohë, u knashëm. E së da pa një rasëj e... Vëllohë, edhe kur është ishë smalomërës, në që dojmë janë një jere, në djelë të asërjat, asë dhe zhvetë ka pa. Edhe pëse thujnë shumë ishë netë shumë është? Alo, ishë netë shumë, thujnë me pinë arbajnë, është ishë netë shumë, po se dojnë mi gjallë, dhe jo, kur se dojnë, një vje e jera, hojës po pijës, po vonë. Na valo e këna hojë, këna pi, kur nuk nishe, ka që usë mutë, asë pe tensioni, asë pe shqeqeri, hojë shumë bukë misë, rrasë e kumështë. Kripa mësë ka posë? Ai, kripa i mësë, alo e, morë me hojë tashë,
që kesh muja kje qa shumë për me, ke bile që për kanë si rëtu, s'kera një kur e shko, në adin, në të kohën tu, për thonë të tash, tash am shumë, po si, si gre për bo, si gre për bo. Shola, i një mënë zotit gjitha ta? Gjitha ta, gjitha e së mund të shola, në shërëve. Tërgëm, kur ke fillu me punu në trepë? Trepë që kom fillu me punu 77 në 11 kërë. Atë kam përqy zanati babës apo? Jo, zanati në në kom posë temi, se boba kom në naturë, ka qarru synë në më njërë, ta në kom penxën e invalidurë, këtë që... Po, a hinë në punë vend babës a jo? Jo, veqë në kryua, kom kërua, atë e kom dharë komisione, shumë murë. Po se e bona dhe praktikën atë 3 vjetë. Sa vite punuar në të punua 5, 7, 7, 8, 9. 8, 9, greva të jeri, si marë, ne? Kom dhe gjuh pak. Kena shku në kom 88-in që shtyrë për mbrojt që farë autonomin e 7-8 që ne marke Sërbija, ne heshke. Bam, bum, bam, bum, kësu krejtë e aprovun me në rukur të turë të në trepë që u kështu në pasë në rojna, edhe ato në rakën e hinë në greva. I patëm ato kërkesa tona që mësë më në hekë autonomin e 7-8. Disa përfundu në burgje, shumica në burgje, të nëjë. Të kujtër të kini atë zënë lotë, me njëve këmë parë, në ju që këmë komunist i fërët, edhe në pështet njëve se e largun shkijet për ati, e sërtë, edhe shkijet për dhe hunë se në kam pru që të shpijetin. Edhe erë pështet të natë aeronë bërë me atë 14 minaturët. Bam, bum, bam, bum, e në ma petë kur me 38 në të tjetës kishin me rogë të në gjyqë. Në anja 60 vjetë e bloku më batë liftin edhe këna në 3 vjetë e 3 nëtë, mi mirë pa dollë për jashtë, pa hongër, pa pi. Atërej në armi si ja speciali në kanë hi, në kanë mund, në kanë lijë dhe cërbis, atërej pashme të një kënë lera mona. Edhe në kanë qënë për burgje, të mujdet që li dë broku me. Edhe si po së fatë masë të një harë me? Mo asë nuk më kanë morë të shkjetun më sluktë, se ta ju bënd të shkjetun më sluktë se ata. Mosë mua, fëse këta që e në konë greve në dytë, ta ne prishin të rezinë, se nuk këshin që mja prish të rezinë ata, se këshin që me varduat kuhën e mëshme, kështu që më kërë të kompë. Asë ma... Qa pojshë tani, mas i mitë që mejtë e papunë? E, mas i mitë e papunë, me zjo, qysh mësha, dyqysh, hajtë anej, dhe i zateta me, që fëjmë, që të, për 7, 9, 7, i ka shkua për Anglisë, muzatet, shpjeti, me lypsë, lypsha, një mas marsha, për ne një shtetë vjetë, pa i pofë një zhurë, mas lupë të këtheve së murë, mas këta këtë ndu. Kam qysh ish jetë anë gërbetë? Jetë anë gërbetë shumë eronë, gjinë një ardhë mërë, me që punë eronë, me që vesh lupë të se këmë rrëse, punë eronë në shumë gërbetë. Njëri huje kur shkë, zdëkosh, po me punu përnëshë me drejtore, ja qeshë. Po të regam, në sa vjeqar ke qenë, kur je feju ose kur je martu? Kur je martu, në kohë 24 vjeqarë. Në atë ku ka qenë me mësit, apo qysh ka qenë? Me mësit, valo, mësitit, e qeshe mësitin, vetë ke vetëshëm, qeshe më pajtimi dy partë, o bëjke për hajtë, qeshe më fjallë. A ka mëllë me të porën, që shtujnë a ju? Valo, jo, shku mësitin nja 2-3 henash, por në isha me mësitin, a i tha u takë mësitit, të tanaj. Shka një 2-3 hena, shë shkon kësë, ma valë, mire kale. A ki po për asë mu martu? Jo, vëllo, edhe mas e kom po, një herë mas e martu, nuk unë ka fulë. E tana e thëshëm se sëmë fulë, kale, asat e sëmë fulë, me i vlotë vetën, laj fulë i kje jo. Se në fulën është i ka ormonë? Se dhe herë borën t'i besë fulë. Nuk unë fulë, bija. E verë kua me bo darsëm, që shkanë qenë darsëmë? Darsëmë e bonat mirë, këshëm kushtet i keshëm dy vlad një, po në eshim po, ma të nëzjanë. Po në të nëjnë punë, një dorës të mirë, të përshëm. Se këty në herë, mo. O bëjke shpenzimet më loja, o gjë në atë ku me marë? Nuk o bëjke fërë shpenzimet më, po lezitë ku shumë majma, se e bëjshëm në i thëshë të një esë, ku ta shatëri, një farton të aqik, burrat, lushin aqik, granimi aqik, një farë dorë këtë mirë, në një Kini kom bashkë burra e gronë, do? Ja, doma, ja, s'ka posa të. A ma mirë, qatëherë, doma, sa po tash që po... Një bremi se nuk po vinë ko vlek, da dhe tash po shkujnë, po i di se në për kofën, për dhe të unë po vjetit e nga të resa. Kështu atër e kranajt një qasija, arona t'i ke thirë. U ke po hujzme atë atjerë, ma shkujtë.
o grot kam bo hizmet e dore, kam luë, kam bo qefi, ta më knoqë jena, valoj knoqë e dishëm leze. A që ndryshon jeta kur të martohet një përse? Për atë një që normal ndryshon jeta, se duhet me mlejë menën, krejo familje, por krejo familje duhet me interesu për grua, për një vinë, një vinë që të rranë. Të rëgëm sa fëmiki? Kotër i kam, kotër, kotër. Me jetë gjatë, vajza djem? Tre djem e një vojë. Të rëgëm baba për dëm vajzen, a tre djem? Valla, unë e du qikën ma përnë, veç a qikën kam. Tre djem. Nështë që ki veç një, po përse të dëmë? Valla, e dy ashtu edhe më dhe qika ma përcën unë vetë, edhe unë e du ka që përcë. Dy. A i ke martu të gjithë, që shtojnë a i ke rahatu? Po, rahat martu, më jenë, të në kafë mi, se që liko, mi qike djollin vëgjet binosh. Të në kanë ka 2000. Ja, i dyti ko kotër, që është që e dime ta, ta tjeti. Kë A, gjësh po, ka gjësh. Qësh është ndjenja mu po gjësh? Valohë, nuk e këmë di dhe që për tarshë e thmive është ma doshën se tu. Pitojnë? Ba fërti tu. Shumë ma fërti du thmive, se një s'ko posë nga e më që ma shodhë. Tu të pëtë kesh, a ke pas komi në dimu bashkëshortës për mi rritë thmin ose mi këshu? Pa shazë të ju, ka sajë, Skrana, na morë dhe me fushë, mi zi skrana. Po, sa të e ku, valoj, më zi në herën, kur e pishëm, ne qaj me avyt, preha na një më avyt, edhe më tapo të kusha ti pak si me, e, të ke morë, bre, më tapo kusha min prehen. Pe që është i thëshin atë, po, unë e bansha, valoj, se se akëm përshu është kërkun, e që mi avyt në atë s'ke na pos mundësi i fërë, se mi do shushja. E tash një patë në vesat, po ki ku edhe? Ku është? Kur më ka pol zotit parin të mi, kur se harraj. Po konë me kotër, ma që a ditë të cëftita. A morave shumë zua që disa e valqeni, edhe zua që ma foli zua të djolin, dhe jatë. Djenë matë mirës. Djenë matë mirë dhe këmë përëtë. Të rëgëm jetë a ma mirë tash atë herë? Qërë tash dhe kushtet e standorti, gjitha e më po matë mirë. A mo, sevdoja, lezeti, raziloku, Në qasia jara një akon shumë e mirë. Shumë, shumë, shumë e mirë. Shumë respekt. A ku është shak në ditë sotit? Valo, shumë pak. Shumë ma pak, ku shumë këtë ditë sotit. Dhe shakunit në posë nëse ka në e farë interesit. Për bora, së ka dhe shtas miku për interes miku, në asë shumë, në vetë për jara një për në qasë. Ta shë jara. Si pas kësaj kapuqit, ke qenë haqia? Po, haqë. Qështë është ndjenja me shku? Gjenja, o knajsi e me, mo një teme që këmë një qatë di që këmë rrjeti, edhe këmë kryvo që në shku. Me kënë ke shku? Këmë shku vetë, unë me shërt një bëjtë. Bashortja, pëse nuk e mu? Bashortë, spot atë hula, a bedelin ja këmë pagu atje. Se në këmë dulin krejtë për të dytë, në këmë dulin po. A bedelin ja këmë pagu atë. Thojë në është tamën së kërë me shku, po qashtë më më rrinë kushtë të qashtë e tamë. Dhanin ma i shaj, dhanin ma i lungë të një që këmë një. Jetën ma këmërësi, që që atë që në këmë një, që atë të në një jetë i këmë këmërësi në atë mojë. Këmë le dhru ka mbasë në për e dhru me këtë këmë, po atë e këmë një këmërësi në atë mojë. Gjëmi ti për vetë. Falit njësë. Për fund të rëgëm rininë sa kjenë atë mirë? E, rininë e kjenë atë mirë, po me dhe pika u që rëditë shumë. Se ro që ke farë, dhe në thonë që ke farë interneti, që ke farë telefoni edhe Po më duke, se bëbojmë për të jeshtë gjithë shumë, është arsimi si në të idhonë rënsi, eshë. Se në dhënë se të veshë lypin, pore, më përnej me 200 nera e me 600 nera, së përnërën, edhe kur të jetë atje taj kur shkojnë zonë, sa më në atë testimin pisa, apo bjënë në zerra. Sko, pësimi, është shumë i këtë në këtë. Për që ata thëmë, meri një kena punke, se kështë shëqëri kena tri, jënë energjik, të në ja rrugë, po, disiplinë në shkollë në po. Sa pi respektoni edhe pikëqyrin të më shumë? Allo, më shumë, po së ja që vëzëti menën. Po së të interes të këqyrin, mës me po së valo e shumë pa. Ja vishë, mësë më keshë këpëta se për veti mirë nëj, po për parë për akuda, në këna respektu. Po në një plak katunit e respektaj shumë, më në abritaj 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 shumë, më në Ty në herë që për thëmë se për të shërdej, një të një dhe djesh, mosh këtë kërë hi në sëp, grotin që në komë. Se të valo, hej, më të rësta prish të rezinë e telefonit. Ja, për fëtë bardo, ka dësa dhe të në qëtë rehu, që vëj plohë që të në qëtë.
Habitet, jo diçka, po habitet për refrenaja. Habitet edhe ti plokës në herë çaja, kofe, e ki qitë. Qysha, valohë, po ka plokën ma të fërë se vetë, në bërë izmet, s'ko lezën fërë. I ti a i ki bëj izmet? I bëj, bëj, qysha, jo s'pre taj. Jo, me asë një ma jaran se ato s'pe ka, hiq. S'ko jaran ma të mira? Valohë, s'ke, rras, blohë, s'ke, ma s'provi për bëj vlashtë aty pak me to. I mi-a cazut și te hiere, te calde, tu mi-a cazut, tu ne trebuie să ramaci până am iutit-o rată. Să vei te părăcă. E bă, tu spui cu zemi, iar ne-a ispă băzot. E pe a groi ce aștă. Păr fond, când și poți șef me părșândit păr mes camieres, păr când ca mormură? Șoră, e părșândesc familie ne ușt, mas pobre. E părșândesc pup de șiptor ca aștă. E dhe eftoj pup de șiptor e këtahar politikon atun që i kim. Mu bu një, se e kjena një hasën furë nga dhiti. E ja më shtu për pus të pëzfiste, pëzfiste, a jo, nga pa on, ja kë kës, që kë asë kës, me këtë farë dushmoni që 100 vjetë kjena problem. E mu bu grësht, e më janë grushtin e mëronë. Se valohë edhe kjo vru, pas për në këtë një njësej. I ja mëra, të ja mojë të krojnë, për më duke, ka zafërë t'i shkohë, t'i vëqicit, që për përgjëdhjeni ka qërë. Për shë kë, kriminelli lukë, O s'ka bo asë pëtini që ka bo Sërbija një Shukoslavi. Po ta e të edhe që edhe të Evropjet. Pjallë muen fërtit kimen. Dhe që ata me honë të duhet me honë kret një dhenë, me rrif një dhenë të. E je pa ati e shpati. E shola bohën. Falim derit shumë ndër. Edhe ju falim dërëm, ma bo Allah, nështë e të përvo pak po.